A qesh Xhebraili, paqja qoftë mbi të? Profeti, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, e ka pyetur Xhebrailin, A qesh Xhebraili? Xhebraili i tha, Po. Profeti i tha, Kur? Xhebraili i tha, Kur lind njeriu e deri në vdekje dhe ai kërkon diçka që nuk është krijuar në dynja. Profeti u habit dhe e pyeti, Cila është ajo gjë të cilën e kërkon njeriu dhe që nuk është krijuar në dynja? Xhebraili i tha, Rehatia, sepse Allahu nuk e ka krijuar rehatinë në dynja, por e ka krijuar në ahiret. Për këtë, njeriu e kërkon gjithmonë rehatinë. Fëmija thotë se kur do të rritem, i riu thotë ah sikur të kthehem përsëri fëmijë, I moshuari thotë, ah sikur të kthehej rinia përsëri. E martuara thotë, ah sikur të kthehem beqare. Beqarja uron të martohet. Ai që nuk ka fëmijë thotë, ah sikur të kisha një fëmijë. Ai që ka fëmijë dhe mërzitet prej tyre, thotë, ah sikur të mos kisha lindur fëmijët. Ai që është martuar me një grua, do të martohet me të tjera në kërkim të rehatisë. Të gjithë e kërkojnë rehatinë, por në këtë dynja rehatia nuk gjendet. Ne duhet të kënaqemi me atë që na ka caktuar Allahu dhe ta falënderojmë atë për këtë caktim. Duhet ta dimë se rehatia jonë gjendet në adhurimin e Allahut dhe në bindjen ndaj Tij, me qëllim që të jemi të rehatuar në jetën tjetër, ahiret.